E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu, kryusin e gjithësis, sënduësin e vetëm të ditës së gjykimit, salavatet, selamet, përshëndetet, me sinqerta ja dërgojmë më dashurit Allahut dhe dashurit tonë Muhammedit a.s. Familës e ti, shokve ti dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën, traditën, sunetin, hapat e ti, deri në ditën e fundit. Si që kemi përmend edhe në hytbet e kalume, ashtu edhe Allahu në Kur'an që ka thonë, ky muaj është ditë caktuar, ja që edhe sot e kemi gjumën e fundit në këtë muaj të bereqetshëm, edhe në farë forme po ja dhojmë lëmë të mirën, i lumi ai që ka ditë dhe ka shfrytzu, mirë po në përditshmërinë tonë, në jetën që e bëjmë gjithë sësili për neve, e shohim që për me arritë diçka duhet mu angazhu, duhet mu aktivizu, duhet me punu, duhet me leviz. Kur e këshyrë historinë islame, e gjonë që betejat më të mëdhoja, sukseset më të mëdhoja cilat i kanë realizu musliman, kanë ndodhë në muajin e Ramazanit. Kjo çka të mëson ty dhe mu, të regon që muaji i Ramazanit nuk është muaji i dembela. Muaji i Ramazanit nuk është muaji gjumë, veç me kalu sa më shumë, me kalu me këshyrë sa ka me iftari. Jo, për kundrazi. Këto suksese që kanë ndodhë muajin e Ramazan, të regojnë që muslimanët bashkë muajin e Ramazan janë kontë aktivizu. Ma shumë se sa çdo herë tjetër. Dhe me thomë, për me arritë një sukses një jetë, dush me punu. E, a është e logjikshme që me shpresu, me fitu, diçka shumë të madhe, e padhon mund hiq. Sikur që i tha Omeri njonit, kërë po rast që e kemi ndëgju sa e sa herë, pi thotë Omeri, e po tha ty, dy reqate shpejt, shkele, shkoj falja dhe, o zëtë, ama gjenetin, ama këto, ama këto, ama këto. Tha, sa pak dhe, sa pak u angazhove, sa shumë polip. Pra për me fitu, duhet me kanë të angazhu. E na tash këtë dit, e presim inshallah dhe, natën e kadrit. Për cilën ka thonë pejgamberi sa më, kush e gjallëran ato? Me ibadet. Edhe me shpres të ka lojën shonë për shpërblimin që kam jadhon, i falen gjynohet e kalume. Mirë po tash natën e kadrit, a duhet me prit na veç një natë? A dohet me prit natën e kodrit veç një natë? Po dohet me marë shumë, me të falë gjunahet komplet. Këtë që ke bu, plus asajna me fitu gjenetin. Ja, po dohet veç me një parë të ravija me kry. O subhanallah, këshën e rahmetin e Zotit. Këshën e mshirën e Allah Gjershonu, këshën e bujarin e tina. Allah Gjëshonu përna i një farforme, përna i zbulën një veti njërzore që na e kemë në tërë shmerin tonë, një veti, e cila është ajo? Njeri ka qef, zakonisht ishe njerëzit që kanë qef, pak me punu, shumë me fitu. Pak me dhonë, shumë me morë. E Allah Gjëshonu u të lumë, na për të të në ajdit këtë natyrshmëri, që e kim atë mbranshme të në këtë natyr, po të epë Allah Gjëshonu u mundësin që mërana një natës, në mujë në Ramazan, ti me fitu gjenetin inshallah, nëse angazhohesh, edhe me të falë gjinohet e kalume. Edhe që të natë, nuk jem gjendje me gjallëru me i badet. Ndërsa e gjon njërin, kur është punat e interesit dynjas, shkon dikon me punu, edhe ai pun dhonë si në fund dithet qëra. Sot i këm posë borç, që i kash? Që e tha që i ki dhurat. Ma shumë je. Pjep ka 10 euro, ma shumë, 20 euro, ma shumë. Sot dhe që jep ma shumë? Që i thët këpë, se i dha pak ma shumë? Dhe qëre, sa hartë kishë nevoj, mu thërëm.
Sa arduna muthërëm. Mirëve po Zoti po t'jep për dit. Pa hesa po t'jep. Pse Zotit kështu spithus, sa hartë kërkuet nevoja, unë jëmë gjendje me të përgjigjë, Zot. Sa hartë thirë e zoni, jëmë gjendje me të përgjigjë. Sa hartë është nevoja mja në gjitë dorën dikujna, jëmë gjendje me të përgjigjë. Sa hartë është nevoja me lezu Kur'an, lezëj. Pse kështu nuk pëthu me Zotin? Pse kjo trekti buhet vishë në qashtje dynjos, ndërsa në ato të ahiretit nuk jemi të vëmençëm. Është normal e tash, e dim që gjithë nuk mujna në ashtë me nejtë pa gjumë. Këto netë e fundit mi kalu me pak gjumë e me shumë angazhim, lezim, istikfar, ndim dhe tjerve, namaz note, është normale, disa kanë punën e ranë. Mirë po, asë njoni prej neve, nuk kemë arsye mësë me bëtë diqka. Thëtë imami Qabës, Mahir el Muaj Khalik, thët, bënja shprehi vetit, gjatë këtyre netëve të fundit të Ramazanit, bënja shprehi vetit, që çdo natë, mi falë dy reqate namaz, znafile, vullnetar. Veç dy reqate. Parveç farzëv, së përfurim për 5 vaktet në ditë, por dy reqate znafile, para se me ra me flejtë, veç dy reqate. Nëse qilën, thët, nata e kadrit, Allah në Kur'an për thët për natën e kadrit, është më mirë se sa një mijë ujë. 84 vite jetë, për një natë. Thot në rrasë qëllën nata e kadrit të logaritë që 84 vjetë ke bojë i badet. Jepja dikuj një euro, 50 cent, po jepe gjdo natë. Për ditje. Në rrasë qëllën nata e kadrit dhe pa qëllun të smundet, si pas shumisës mendimeve, të logaritë që ke dhonë 84 vjetë sa do. Thot pak angazhon. Shpo më isha mu që natën me falë namazë se ku me shku në punë pobre. Po para se me ra me flajt mund është me marë abdes, dy reqate me falë, kur të bish me flajt, me ra me abdes. O zëtë ti e din që e kom punën e ranë dhe më duhet me pushu. Kur që është si fërë, mund është aty dy reqate me falë. Së është kusht mi zotë shumë, gatë me knu, o është kusht sa për bënë me zemër. Mos pash me dhonë sadokë, pare, mund është kur të bish me flajt, si kur a i shoku i pejgamberit, e som që pejgamberi për të ka thonë gjenetli, për që ka buaj para se më ra me flajt? Para se më ra me flajt, ka thonë o zëtë ketë ata që më ka buë keq, që më kanë rënu, që më kanë hinë hak, unë ja bëj halal. Ka thonë sadok pej zemrës, i ka thonë njerëzit, sadok e madhështë, që shumë njerëz në është i mujnë me dhonë pare, sadok e mujnë me dhonë zëqot, po kërë puna me pastru zemrën nuk mujnë me bu. Nuk mujnë. Nëse qëllën nata e kadrit, ja Resulullah, për thëtë Aisha, që a duhet mu lutë, nëse a qëllën nata e kadrit, tha thuj, o Allah, ti e falës, e dëmë falen, falem mu. Ama kemi thonë, sa e sa herë, për me na falë një vëzutin, na duhet mi fulë atë tjerë, me ata që kemë mos pajtime, mos marveshe.